Mirëmbrëma të nderuar shikues, jemi përsëri sonte së bashku në edicionin e radhës të emisionit Fokus. Ky emision është i fundit para të dielës kur do të mbahen zgjedhjet presidenciale në Maltezi, gjithsesi raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale dhe mendoj se është natyrshme që këtë emision t'ia kushtojmë zgjedhjeve dhe kandidatëve të cilët do të kandidojnë për të drejtuar presidencën e vendit në 5 vite të ardhshme. Normalisht, para se të shkojmë dhe të flasim për ta, ndjekim një hapësirë publicitare e pas ta i vazhdojmë emisionin. E fillojmë me kandidatin e parë. Nuk është hera parë që kandidojnë në zgjedhjet presidenciale, por është hera parë që ka mundësi sa do të vogla, që edhe të fitoj. Bëhet fjalë për Andrija Mandić, kandidatin e Frontit Demokratik, dikur serbomadh, e sot na shfaqet me tone krejtira. Predugo smo bili vođeni našim podjelama. Branio sam svoju zajednicu, ali neke stvari koje sam rekao, njima se ne ponosim, zbog nekih čak i žalim. Naše podjele u kojima sam učestvovao, leže mi na duši. Uradit ću sve da se pomirim. Ako hoćemo da imamo bolji život, moramo da prestanemo da radimo stvari koje unose razdor u naše društvo. Çdo kush ka të drejt dhe duhet të ndryshoj. Vetëm budalejnë të mbesin të njejtë. Por, është pikpyetje se sa Vojvoda, si që ka dhe titullin, ka ndryshuar me të vërtet. Apo qëllimin kryesor e ka që të marë votat e malazezve të cilët nuk janë vaq nacionalist. Se sa për të pakicave, me siguri që nuk merë. Por Kosovën gjithmonë e ka pasur për zemër. Hoću da pozdravim i ovaj krstaš barjak. Ova zastava je u Crnu Goru stigla s Kosova. Danas kada časna Crna Gora mora da brani Kosovo, drago mi je da je ova zastava ovdje. Da su svi Srbi uz svoje sunarodnike na Kosovu i Metohiji. Nuk e kam të qartë nëse Mandić bënte politik në Maltësi apo në Kosovë. Se duke shikuar nga deklaratat të qepte, duke i se kandidon të atje. Por, me kalimin e kohës e ka kuptuar që votat merën këtu. Dhe ka filluar që të ndryshoj. Po dhe si kur të mos ta kishte seriosisht. Së bëndë një dalim. Kosova dhe ashtu ka frituruar me kohë. Ky është presidenti aktual, i cili kandidon për herë të tretë, ose të dytën, që nga shpallja pavarësisë. Dhe për herë të parë, kur u kandidua në vitin 1997, për Gjukanović votuan të gjitha gratë dhe të gjithë burrat, të cilët nuk ishin proserb. Herën e dytë, votuan të gjitha gratë dhe burrat e sunduar prej grave. Kurse tani, herën e tretë, mund të kemi edhe konflikte në familje. Tani, të gjithë e dim se Gjukanović shpreson të votat e grave. Po, ka dhe konkurencë. Kanë dalë disa kandidat shumë të rinj. Prandaj, as kjo nuk është e sigurt. Dhe ardhja ti në Ulqin, pikërisht me 8 mars, ditën e grave, nuk mund t'jetë rastësi. Dikush e ka thënë se gratë e Ulqinit bëjnë shumë pasti. Por, si do qoftë, mua më shumë me interesoj një deklaratë ti, ose disa deklaratët ti tia lidhur me ekonominë. Potrebno je da se vratimo na put dinamičnog ekonomskog razvoja. Dhe më thanë, mu këthyje paga minimale në 220 euro dhe jo mesatare në 400? Da pametno iskoristimo naše resurse na održiv način, stvorimo uslove da se ljudi zaposle, a ne da bježe odavde, da se vrate oni koji su umeđu vremenu morali da pođu, da se otvori što više, što humanijih radnih mjesta u kojim će ljudi moći da bezbjedno rade, da stiču solidne plate i da od njih žive evropskim kvalitetom života. Ja jako jelo, tako lo razdravo!
Si në rastin e Mandić, ashtu dhe në atë të Gjukanović duhet të jenë falës. Të parit, t'ia falë që ishte sërbomadh, e të dytit, ignorancën ekonomike. Por këta nuk të lënë. I pari, sa po del në një problem, e vrapon të Vučić. Kurse këj dyti, prap do që të merret me ekonomi. Tani, për këto 30 vite, të paktën e kemi kuptuar që Gjukanović, sa është i aftë në politik, aq është i dështuar në ekonomi. Dhe gjëja më e vogël që mund të bëj, është që ekonomin të mos e përmend fare. E tani, zonja vetme në këtë garë, Draginja, e cila ka diçka të përbashkët me Millon. Nëse ky dyti pretendon në votat e grave, ajo pretendon në votat e burrave. Dhe me plot të drejtë. Tani mund të vi deri te ajo që thash në fillim, konflikti familjar. E sidomos nëse përzihen avantarët e tjerë të familjes. Se dikuj, të cili ka punuar diku tek do një privat, për 220 euro në muaj, 50 në bonë ushqimi dhe 50 në ndorë, mund të preferoj Milatović. Ato që kanë qef kravatët e kuqe, mund të preferojnë Bečić. Kështu që situata është më ngatruar se kur. Sidoqoftë, Draginja ishte edhe në Ulqin, dhe u takua me zyrtarët e forces, nga të cilet kërkoj përkraje. Dhe ajo mendon se, jo vetëm përkrajnë e tyre, por të të gjithë pakicave e meriton plotësisht. Mislim da sam svojim radom u parlamentu i u svojoj srčanoj borbi za sve one vrijednosti koje su zagarantovane Ustavom Crne Gore, a to je multietnička i građanska Crna Gora, zaslužila i zavrijedila podršku svih manjinskih naroda. Jer ja sam u stvari zajedno sa Socijaldemokratskom partijom, sa manjinskim partijama, autentična predstavnica one autentične Crne Gore. Ona je Crna Gora koja je 90. godina bila na pravoj strani istorije. Tako da vjerujemo podršku manjinskih naroda i vjerujem da ćemo zajedno graditi bolje, progresivnije i evropsko društvo za našu jednu i jedinu državu Crnu Goru. Edhe onderi diku jam dakord. Nuk ka asnjë arsye që pakicet, si da mos borat, të mos votojnë Draginjen. Dhe këtë mendim e kanë edhe të tjerët. Për vedi, unë kishe me vu dhe një gru me qenë ma parë se ma shkolli. Unë kishe me votu për këtë të vareshin. Hyp qyqi! Kandidati tjetër është Aleksa Bečić. Ka mundësi që të arrinë në raundin e dytë, edhe pse nuk është favorit. Deri tani, për kandidaturën e tij ka marrë përkrahjen e Dritan Abazović dhe pret që ta përkrahin edhe pakicat. Nëse jo lideret e tyre, atëherë populli. Bez obzira kako će u konačnom odlučiti rukovodstvo ili organi određenog broja manjinskih partija. To sam juče rekao i u Rožajanu. Ne ulazim ja u ono što će biti odluka organa ili rukovodstva određenih partija. Neću da prejudiciram. Meni interesuje šta će biti odluka naroda, običnog naroda. Ja sam to vidio juče u Rožajanu. I sam sam se veoma pozitivno iznenadio toliko tim brojem ljudi. Jer su se ljudi oslobodili. Ne žele ljudi više da se vrate u ono vrijeme podjela, konfrontacija, revanšizma, ćeranja, izdajnika po Crnoj Gori. Ne žele da se vrate više u vrijeme kad im je neko oduzimao i besplatne udžbenike i dječje dodatke i naknade za novorođenu djecu, kad im je neko smanjivao plate i penzije, a sebe bogatio. Tani, Aleksa Bečić nuk ka hyrë në gardë do si do dhe nuk është se është pa shpres. Edhe pse, si thash në fillim, nuk është favorit për të hyrë në raundin e dytë. Por nëse hynë në raundin e dytë, atëherë çdo gjë mund të ndodhë. Sepse sondazhet, edhe pse nuk janë shumë të besueshëm, të publikuar në rrjetet sociale, vërtet tregojnë se Bečić është i katërti për nga votat që mund të marrë në këto zgjedhje. Por, dallimi ndërmjet të dytit dhe të katërtit nuk është aq shumë i madh. Dhe nga një perceptim kështu personal, mendoj se asgjë kandidat, përveç Gjukanović, nuk i ka më shumë se 20-22% të përkrahjes. Tani, mendoj se do të varet më shumë nga jo nëse cila është përkrahja vërtet për Milatović në këto zgjedhje, sepse është i patestuar. Dhe Bečić normalisht që do të ketë shansin e vetë. Sa do t'i ndihmoj përkrahja Abazović, kjo është pikë pyetje.
por edhe tek pakicat, ai mund të ketë një numër të konsideruashëm të votave. Do shta jo të krahasuar me Gjukanovic dhe Draginjen, por mund të shpresoj për një numër solid. Dhe a do të mjaftoj kjo për ta çuar atë në raundin e dytë, kjo mbetet për të parë. Por me siguri që është një kandidat i cili nuk duhet nënvlerësuar. Kandidati tjetër, Goran Danilović. Çfarë duhet të themi për Danilović? Nuk është se ne si popull i Pakic kemi ndonjë marrëdhënie, kemi pasur ndonjë marrëdhënie të mirë me përfaqësuesin me përfaqësuesit e subjekteve nga ka ardhur Danilović, se kujtojmë se ai më herët ishte në Demokracinë e Re Serbe ku kryetari është Andrija Mandić, kandidati tjetër për president. Dhe me thënë të drejten, Danilović, nëse ka merit për ndonjë gjë, është konsistenca e tij në qëndrime. Nuk mund të thojë ndokush se Danilović dje fliste ndrysh, sot flet ndryshe. Sa kujtoj unë në këto 20 vite të fundit, Danilović në paraqitjet e tij publike gjithmonë ka mbajtur të njëjtin qëndrim. Nuk ka qenë shumë agresiv, por as shumë i moderuar. Është tipik politikan balkanik konservator, ka një qasje pro-serbe, sepse vetë deklarohet serb, por nuk ka pasur kur ato daljet publike, agresive, si që ka nditur në njëherë dhe vetë Mandić të dalë ose pjestar të tjerë të partive pro-serbe, ka qenë gjithmonë me i durushëm, në atë drejtim, por nuk besoj se është kandidat i cili mund të marrë përkrahje serioze në këto zgjedhje. Unë mendoj se arsyeja e kandidimit të tij është vetëm popullariteti i partisë së tij, që të arrisë pak popullaritetin për zgjedhjet e ardhshme parlamentare ku ai shpreson që nëse jo në koalicion ose të dalë edhe vetëm për të kaluar censusin, ose normalisht në një koalicion të gjerë, ku në bazë të rezultateve që të arrijë në zgjedhje, të kërkojë edhe pjesën që i takon. Kështu që nuk është një kandidat i cili meriton, për pak të ne, tek ne pakicet meriton shumë vëmendje, sepse nuk është se do të marrë shumë vota, por me siguri që ka avaj një pjesë të elektoratit, pikërisht për shkak të vazhdueshmërisë qëndrimeve politike, shka në një farë mënyrë ndoshta dhe duhet përshëndetur pa marrë parasysh se na pëlqen ne apo jo. E tani duhet të ndalem para fundit tek Jakov Milatović, kandidati i cili ka shumë mundësi të dalë në raundin e dytë dhe të përballet me presidentin aktual Milo Gjukanović. Tani të gjithë e dim pse Milatović është në këtë garë. E vetë një arsye pse është se nuk ka arritur që të kandidohet lideri tjetër i Lëvizjes Evropa tani Milloj Kospajq për tashmë situatën e njohur të tij me në shtetësinë serbe me vendbanimin në Serbi një tjetër. Nuk do që të kthehemi në atë pjesë, por është e qartë se kjo situatë rreth Spajq ka ndikuar tek Milatović. Nuk ka shumë dallim në mes tyre. Në qëndrimet e tyre politike, në daljet e tyre publike, të dy kanë pothuajse të njëjtin pëlqyeshmëri në popull. Milatović është pak më i butë në qëndrimet e tija, nuk ka një prezencë si Spajq, por kjo nuk është domosdoshmërisht diçka negative, mund që të shkojë edhe në favor të tij, varet nga mënyra se si do ta çojë deri në fund këtë fushat. Ajo që duhet të them në lidhje me të është se Milatović me siguri që do të kërkoj edhe përkrahjen e subjekteve të pakicave dhe duke u nisur se populariteti i tij kryesisht është i lidhur me suksesin e planit Evropa tani dhe rritjen e pagave në sektorë të ndryshëm, si në privat, në sektorin privat ashtu edhe në publik, ka bërë që ai të fitojë simpati për te e fakti që është një politikan deri diku i dyshuar se ishte lidhur ngusht me kishën ortodokse serbe. Por, normalisht që nuk pritet që ai të ketë shumë vota tek pakicat, por
nuk duhet përjashtuar që të ketë njerëz të cilët e ndjejnë veten që kanë përfituar nga programi Evropa tani, dhe në këto zgjedhje të paktën nëse jo në raundin e parë, në raundin e dytë nëse del edhe ta përkrahin. Ky është edhe rreziku me të cilën përballet presidenti aktual nëse në raundin e dytë përballet me Milatović. Përveç faktit që është 30 vjet në pushtet dhe njerëzit sidomos janë të lodhur kryesisht nga kur një figurë që ndron një kohë të gjatë në pushtet fillojnë e lodhen, që është një rrezik për Djukanović, po ashtu rrezik tjetër përbën edhe fakti se Milatović nuk është një kandidat që njerëzit e shohin me sy të keq. Është pyetje sa e shohin me sy të mirë dhe nga vjen kjo? Ja, nga serbët, malazezët, nga pakicët, më pak nga pakicët, por të pakt janë ato të cilët kanë një qëndrim negativ ndaj tij dhe kjo mund të ketë ndikim në rezultatin përfundimtar. Sidoqoftë, edhe ky, ashtu si Beçiç, është një kandidat i cili duhet marrë shumë seriozisht dhe nuk bën as pak të nëlvërsohet, sepse mund të jetë presidenti i arshëm i vendit. E kandidati i fundit, të cilin duhet ta përmend sepse nuk kam edhe tjetër, është një person të cilin unë deri në atë ditë që janë shpallur kandidaturat, unë nuk kam ditur se ekziston. Si duket, kjo ka të bëjë vetëm me mua, sepse në Maltezi ai nuk është i panjohur në rrjetet sociale. Çfarë bën në rrjetet sociale, as vet nuk e kuptoj. Ciao. Moram da vam se pofali. Ova žena danas ide da sta velike Mičeo je njene suje smokve stavlja dunje ranke. Tani, ky person, gjësa po pat, ka arritur që të grumbulloj mbi 8.000 shkrime të kontestuara. Nuk ka nevoj që të diskutojmë se si ka marrë. Këto në shkrime janë të blera. Nga kush, këtjo e çështje tjetër. Do shta prokuroria në periudhën e ardhshme do të hetoj, sepse veç kanë marrë shumë ankesa dhe padi penale për shkak të falsifikimit të nënshkrimeve, por ajo që ka mua më habit është se nga ato 8500 nuk besoj se të gjithë janë të falsifikuar, kështu që do të ketë edhe njerëz që me të vërtetë ja kanë dhënë nënshkrimin. Nuk e di sepse. Natën e mirë.